Queen YouTubera, Queen Gamera, mirësërët në Gamecast TV. Unë jo me që jëmë qëtu me kënin. Ja, bitches. Që kë që je ka thuj gëton në dy copa. Që kë këni që mos në lanë zoti pa kënin mu edhe juve. Pse se dini ju në ato ditë të shtira. Kë në ka gjithë që është me bo pare edhe në këtë minyrë. Pa qica kure ka shtrengu gëtoja. Mos me mujt me bo pare. Kë zotnia që tu qenë kërë. Që të bo? Në zona të marë kokë, bat. A? Në zona të marë kokë. Mo? I shala nuk ndodhë kjo kështu mo. Po parë, parë, parë. E ki gjishtat prej unës. Okay, kë zotnia që tu qenë. Në kam su mu. Edhe ju kini mu su. Dere në gjysë. Dhe nga mjullon pak pik në zemër, qysh me fitu pare në time trial. Gjdo sekund ka so pare. Ishala në nëzën dyve aty. Që e tash po shkojmë, po bojmë pare, jena online. Kalëzëm kur hish. Une... Ade, atë rasëm dytë. Ale për rasëm dytë. Qa une ina, sjo. Kja rreti, unë që të. Një, futjer, dy, tre, nësje. Tre. Qërë një veç, qysh po meren pare. Veç kësheni, 5.000, 6.000, 7.000. Veç ka... Po na duhet me livrit ka pak se e blokojmë, qëre që po na jam qëtu. Kuku, kjo asë i retë haki shok, ka jeti së po qaj. Qëre, që ti jam valona, te po qop. Kuku, na vyn ka pak me dalë, qëre 7.000, 8.000. Ne, jështu dalë. Që kjo është haki i të gjitha kohrave. Ne i kina thy këto. Të e thy kohë në shok. Ishala nuk më blokon GTA-ja. E, në qiti. Ma vonë mundë një beprit një GTA. Hëm, në qiti, që o bo. E, se hi prapë vetë. Po, po. A dhe hini. Po, po, mirë. Ishala, që o bo, bërë, qëkoj ta që është pasë paksu, pune, paksu. Mërtulloj, e. Wow! Levelja për të rritët. Kuku! Ndohet me ndalë. O, paroni me one, falë. Miro. Mira, qka u bot ash ku në ka qitë kështu? Që në ka qitë shumë lërë, ku në shkoj që ajo më e? Disable. Disable është ku, ha? Arbon e këtë. Veq një minutë. Hide options, jobs, custom, miro mëre. Qështë do të me bomër disable? Po, me mëjen, klikaj mëje. E. Edhe? Ma fej, bre. Edhe ku për shku? O, shuj, bre. Ba, cu në speshom o që ta? Une? Që aty ku për shku në ty? Time trial, nuk për shom o. Mu po. Jo, valla, unë jo më dikan destinacion. A i tu mërë pare, kalton? Jo, më blokoj. Jo, blokoj. Sekundat po m'ingje. Jo. Ha, që ja nisa o pet më mërë pare. Qka o bo mërë vam, gjujti dika? Tja po shkip pionë dhe. A po t'gjune dhe ty dika? Jo, mu me një vend. Me një vend. Mu po m'gjune të na unë në për ma. Po nejtë se hetë se dhe më thonë kjo ma. Po dhe t'ep një asë një gata e. Po na porim që shtu që. Po na porim me një vend. Ka pak mundesh me këthuj volonin sa mos me na qitë serveri. Nejtë që me livrit. Që ku m'gjujt i tashe. Mirë e. An. Sa i bune? Mu kanë bloku. As ku shef hao? 130, 131, 132. Qështë të që? 520... 530.000. Ku? A këtë në zara. Kjo video... Ma mërmendje si u ka knaq. Ma vonë hinë jo me... A di që u duftu? Duftë mërë me qitë një helikopter ose diqka një kera tje pëse në mytë të qëta kere të në himur burë. Po da është me bloku rrugën. U duftë me bloku burë. E, s'ka di edhe. Po une diqysh jom bloku së mu i merivit veç ty. Po të shok ka njerë tje, që kjerën po të shok. Po po. Mesi me mua. E dhe une ty po të shok ka njerë. Ma bon hinë garat, kena lujt gara. The NFL King is back, ma në fund. Nësi u ka marë mali. Qështu që fitohen paret. Jo që mos shkruni aty që ka duhet. Se këtu duhet ka një. Mi a këndu ka një një kong. Gëtu as për me marë pare. Duhet me marrë me një program, nuk mund dhe të vesh me marrë këtu, duhet me marrë dhe një program shtes që të tëtë nahim sistem të gëtos edhe
janë isë mi marë paret. Nuk është diçka zorë për me bo, po veç është u konë zorë për me gjetë. Besoni se u konë zorë për me gjetë. Kanit i kanë vyftë, zdi sa i kanë vyftë kanit për me gjetë. Qështu qemi në blokuqët. Edhe me marë paret. A ka gjoma mirë, veç është një lavela që është poritin, ej. Qële leveli? 65. Sa? 65. A mund dhe mërë medal në piqtujt mërë burë? Se mlodhi. Mlodhen qëta gjipa. Nese shok, kjo ke videoja shumë e shkurt. Veç... Veç mi të regu që ish me bo parushkat. Parushkat në këtë gëto. So pare i bo në zemër? 800.000. 800.000? Unë është disa i kom në bank. 400.000 i kom në bank. Plus që to që përritin. Wow, paske. Qa ashtu. Që në gjë rritu rritu bab numri. Lje që shumë të diri njesë në sabak. Ja së mundën duhet me prek ka pak. Unë heqë kërë të pësën së prek. Asu në së prek i se unë të ja fut siren vet tak ta. Ti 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 ti. A ti fut sirena? Jo, unë së prek i kuj vet. Aha, vet, po, dhe imi. Unë veç pja fut s'ka njera e djatë as majtë as vëllonin. Sa shpejtu bënen pare t'ej. Që kjo vend i punës ma i mirë në gëto adesh sa që e këmë gjithë. Bas atynve qicave që i ki pasin e epshe miliona, që kjo është sendi ma i fort. Qa e së koni mira. Po në bas atynve kjo është baba. Aha, në bas, kjo të më thonë një dytë, ja. Kjo është baba, të më thonë, kjo është diçka legale, nuk është ilegale. Kjo është legale, po vjen të vendi që të qepë mërë pare sa dusht, ashtë sa mund me zgatë kjo, unë nuk di. Zotë një. Veq është shumë mirë. Na lujtë e maheret, po menoj e ku bo një video maheret, me shukin, me këto që e kini me, këtë video kini me pa më avonë. Sa ja fu të gjumë, ta mënë të doshtë me flajtu përshëndetem, kanë i më thirin telefon, qu se e gjeta, o, thash ku me flajt, qu, tha se e gjeta, shto, mu duft mu qu edhe, ja vlef të qu qua. Fanderi që më quve, ja ka vlef. Kena bo pare, kena bo nesër, ose qëtash kena bo shumë pare, hekera, mund të jemi ogrë sot do shtë shukë. Nesëm, me posë që më dojtë, ali? Po, kjo shkon. A mu pak pare ka një mqiti kjo. Mqiti pri që se i rethit, mu nuk e shisha, ti thëjshë mersha pare, unën mu më shkeshin këtu sekundat, po tashim të martë në kohën. Kur polivret, po të blokohen, qëre, bënë një livizje, po të blokohen të në povazhdoj në petë, kus polivret, ku merë pare. 400.000 u bënë ne. Mu 1.100.000. Jo. Veç ma lodhen që ta kere u duft me bloku rrugën me najt qet. Jo, del bële disable, dhe më thonë, mësë përdam qohë. Pa e ki boti pasiv mund, se unë e kom pasiv mund. Po një kjerë që tu përpara që kjo gjip që është. Dale? Po që kjo... Po? Puna që ti gjipit. Ati e kjo ratë. Ha? E kjo ratë, e kjo ratë. Aaaa. Pale. Po bëjshë miliona që shtu qe ka dole, para më do me të hetë sekundi që shtu qe. Qërë, gjdo sekund ka një mishk. Ka një mishk, ka një mishk. Një cinë qe? Wow. Kjo diçka shumë mirë. Pashtë i pashtë i mjek, vëllë? Shok, mua mërmenje si ju ka pelqy që kja qysh me fitu pare në gëto apes. Shijem video në arshme. Ju përshëndes. Unë për i edhe pak që tu që me marë pare me kanin bilet i bëj 1.000.000. Se me qëtë adres nuk e kom asë një kerë. E kum pas në Albazumi kini po edhe vetë 35.000.000. Edhe plus të në to kere që ajo adres më ka dështu. Po tash na do na mi ndërtu krejt për fillimit me qëtë adres, po më pëqen se poritit edhe ronki, po do na me bo tenis zeqa, do na mi bo krejt kjeret matreja edhe motora që ako, do na me marë banesen, ma ndje edhe shpia edhe vila kena me ndërtu, shijem video në arshme.